si fenomen arbërzaimi antarik kryesisë vendendosjes arbër mirëmbrëma. E një për pak vite këtu. Po, mirëmbrëma. Si fenomen i lideri ballkanik. Një ligjërata e kurtit i është në mënyrë të pasur për përftime të brendshme politike dhe është një narrativ e tipit tradicional. Pra, por nuk është arti të bëri diplomaci. Dhe për më tepër mund të ketë edhe një efekt, ato janë të vërteta, politikisht korrekt, ka ndodhur që gjitha krimet monstruoze. Po pse duhet të presim ne nga Albin Kurti të jetë diplomati për shtetar, par excellence në momentin që është përpara zgjedhjeve, ka le të themi objektivat e tjera të tjera. Pse kemi këtë pritshmëri? Jo, po i kemi sepse është ky është kompleksiteti i liderit që ne nuk i kemi. Kompleksiteti i liderit i administrojë të dyja. Tra ka një efekt edhe qëndrimet e fuqishit brendshme, pasi natyrë konflikteve etnike qëndron thelbi tharmish sepse këto psikoza kombëtare trashgohen brez pas brezi dhe kjo përforcon elektrizimin e perceptimeve dhe të brendshme politike, historike në Kosovë, por dhe në Serbi nga ana tjetër dhe do të jetë shumë e vështirë në këtë mjedis që të ketë një pajtim real ose original ndërmjet. Apo te kalim pjo, do të jetë shumë e vështirë sepse do një ditë po, niveli tjetër. Po, do të jetë shumë e vështirë dhe këta veprojnë në brenda konturave të përftimeve të momentit, por janë të zhveshur nga ajo që quhet vizioni. Prandaj duhet edhe lideri politik që ne që prej rilindjes nuk i kemi më. E kuptoj, po kam arbrin edhe shumë i vlefshëm do të jetë mendimi i tij, që është dhe antar i kryesisë dhe vendosjes arbër. E kemi diskutuar pak ne në studio deklaratën e Vučić, 7 pikat e tij, pritshmërinë që kishte dhe le të themi kemi